tani shkojmë tek Tania dhe shohim, folëm pak pra për mungesën e reshjeve gjatë paktën periudhës së verës. Tania mbas është herët për të folur për shtatorin, por gjithsesi ti ke thënë që kjo verë të paktën ngushtë do të jetë i thatë, kështu që gjithë të dyve në fakt kemi bërë një parashikim para praktikës së verës, kemi thënë që deri në gjysmën e shtatorit nuk është se pritet reshje, prit një thatësirë të paktën deri në mezin e shtatorit, megjithatë reshjet do të jenë prezente her pas here, por jo reshje për të furnizuar deficitin kaq të thelluar që nga pranvera e një viti më parë dhe deri më sot ne nuk kemi patur reshje të cilat të mund të plotësojnë deficitet e reshjeve vjetore. Por të kalojmë tek dita e sotme e cila sill në fakt pak reshje në skajin verior dhe në atë verilindor, ndërsa pjesa tjetër e kthjellët dhe me vranësira kalimtare, kemi një freskim të motit me 1-2 gradë. Më ndihshëm ky freskim i motit do të jetë pikërisht në zonat veriore dhe verilindore. Gjatë orëve të mëngjesit ka patur një rritje të lehtë të vlerave termike, por do të freskohet moti në mesditë dhe në vim. Kemi nga 18 në 26 gradë Celsius gjatë orëve të mëngjesit, zbret maksimumi në 27 gradë Celsius në zonat malore, ndërkohë ruhet në një zonë krejt e izoluar rreth 39 gradë maksimumi ditës së sotme. Era her pas here bëhet mesatare disi problematike, kryesisht në brigjet e Adriatikut. Përsa i përket montit në të gjithë territorin shqiptar për pjesën e parë të ditës së sotme, kemi kryesisht kthjellimin në zonat perëndimore, ndërsa vranësira gjatë pjesës së parë të ditës janë të dukshme në shtrirën lindore të vendit. Termometri në orët e mëngjesit ka shënuar një rritje të lehtë, jo më shumë se sa 1 grad, megjithatë në zonat e thella malore minimumi është ngjitur në 17-18 gradë Celsius, përgjithsisht jemi tek 19 gradët në zonat malore gjatë orëve të para të ditës, ndërsa në shtrim perëndimore nga 22 në brendësi të territorit deri në 25 apo 26 gradë Celsius në segmentet caktuara të bregdetit shqiptar. Pjesa e dytë e ditës sill vranësira në një shtrirë konsiderueshme të Shqipërisë. Presim që të kemi reshje të pakta në skajin verior, por edhe në verilindje. Mundësit për reshje në zonat lindore dhe juglindore janë thuajse zero. Pjesa tjetër do të mbetet me kthjellime bregdeti dhe kthjellime dhe vranësira pjesa tjetër e territorit, por nuk do të ketë reshje gjatë ditës së sotme. Pra theksojmë vetëm reshje të pakta në skajin verior dhe atë verilindor. Termometri në orët e mesditës shënon një rënje me 1-2 gradë, kjo rënje më e ndjeshme do të jetë pikërisht në zonat ku ne presim dhe vranësirat më të zhvilluara dhe reshjet. Skaj verior, por edhe verilindja e vendit, kemi 33-34 maksimumi në zonat malore, kemi nga 27 deri në 29 gradë Celsius përgjithsisht në zonat malore e lindore të Shqipërisë, ndërsa bregdeti zbret në 33-34 gradë Celsius. Mbetet një zonë, Tirana-Elbasani, por edhe Berati në zonën më të nxehtë ku kemi nga 36 deri në shumë pranë 39 gradë Celsius. Kemi 36 edhe në Shkodër dhe Malsinë e Madhe. Po ashtu kemi dhe skajin jugor rreth 36-37 gradë Celsius. Pra sot ka një freskim të motit në një shtrirë të konsiderueshme të Shqipërisë. Janë vetëm disa ishull të izoluar ku termometri mbetet në vlera nga 37 deri në 39 gradë Celsius. Çfarë do të ndodhë në vim? Sikundër e tham sot presim reshje, por të pakta dhe të izoluara kryesisht në verilindje, shumë pak në skaj verior, është dita e nesërme e cila sjell vranësira të dukshme, prezencë të reshjeve në formën e rrebeshjeve në të gjithë shtrirën malore, por mundësit për reshje në pjesën e ulët, pra në zonat e ulëta dhe ato bregdetare janë mundësit për reshje janë thuajse zero. E premtja sërish kthjellime dhe vranësira. Për sa i përket vlerave termike, mbetemi pak a shumë në të njëjtat vlera, kemi një rënje të lehtë të enjtë dhe të premte në orët e mëngjesit, ndërsa mesdita mbetet në vlera të larta, sot shumë pranë 39 gradëve, po ashtu dhe të premtën, ndërsa vetëm dita e enjtë e cila sjell e prezencë reshjeve, do thosha në gjysmën lindore të Shqipërisë, ka dhe një rënje me 2-3 gradë në orët e mesditës, megjithatë kjo rënje është krejt e përkohshme pasi që nga e premtja, por edhe në vim, theksojmë që deri në fund të këtij muaji, por edhe javën e parë të gushtit ne mbetemi në kushtet e valit së të nxehtit, një ditë 39-40, një ditë tjetër 40 apo 41 blendi dhe aulona, ne mbetemi në kushtet e valit së nxehtësisë. Pra jemi ende në kushtet e valit së nxehtësisë dhe do vijojmë edhe për disa ditë më radhë. Ky është informacioni i parë i motit. Faleminderit Tania. Për të gjithë shikuesit e ditës jo.